Janë bashkë në këtë transmitim maratonik dhe shumë special në televizionin e gazetarën kanalin 10. Le ta nisim me njerë me komendet e para, do ta nisim me zotin Cani. Cani, si e pat nisjen e gjykimit sot, deklarimet e 4-shës dhe pretendimet e prokurorisë shkurtimisht? Në fakt, nuk ka pasur në fakt asgjë të papritur, sepse deklarimet e prokurorisë kanë qenë në fakt pajisje për cilat mua personalisht më kanë befasuar pak, për shkak se shumë pak kanë në fakt lidhje me krimet e luftës, shumë pak kanë të bëjnë me krimet që dikur i kam dëgjuar që është para 21 vitesh, dhe më thënë që janë dëgjuar këtu në Hagë, tribunalin e Hagës për krime lufte, dhe që janë dëgjuar në këtë tribunal për krimet në hapësirat e Jugosllavisë. Ndërsa shumë më shumë kishte të paktën pjesa që dëgjova në fillim kishte të bënte me ndërluftimet politike, me problemet e brendshme, me problemet mes partive politike ose forcave politike në atë kohë. Ndërsa sa i përket mbrojtës, natyrisht që është pritur që mbrojtja të deklarohet e pafajshme, këtë ka thënë prej fillimit. Për mendimin tim, gjykata, ose më mirë them prokuroria, do të ketë bukur vështirë të argumentoj edhe pohimet e veta, mirë po mbetet shihet se çfarë argumentesh kanë siguruar dhe çfarë dëshmitarësh kanë siguruar, në fakt, sepse vetëm nëse akt akuza bazohet mbi bazën e deklaratave, mbi bazën e komunikatave, mbi bazën e gjërave, do të jetë shumë vështirë që të ndërlidhet përgjegjësia e personave që janë momentalisht pas grilave me ato që janë bërë. Intenca kryesore që unë e pash aty ishte të dëshmohet një lloj organizimi, një lloj strukture, një lloj të paraqitet një organizatë, domethënë e cila ka qenë organizuar qysh në atë kohë jashtëzakonisht mirë, sikur të ishte pikërisht për përgjegjësia komanduese dhe pikërisht. Dhe kjo akt akuzë për shembull është dëgjuar edhe më përpara nëpër gjykatat e Hagës. Prandaj unë jam shumë kurioztar nga aspekti profesional të shoh për shembull se cilat janë argumentet e prokurorisë dhe cilat janë pastaj edhe argumentet e mbrojtjes. Si duk pjesa fillestare